Tensionet midis Ukrainës dhe Rusisë janë në nivelin më të lartë në vite, me një grumbullim trupash rus pranë kufive të dy vendeve, që nxit frikën se Moska mund të nxisë një pushtim. Ukraina ka paralajmëruar se Rusia po përpiqet të destabilizojë vendin përpara ndonjë pushtimi të planifikuar ushtarak. Fuqit perëndimore e kanë paralajmëruar vazhdimisht Rusinë kundër lëvizjeve të mëtejshme agresive kundër Ukrainës. Kremlini mohon se po planifikon të sulmojë dhe argumenton se po mbrohet nga mbështetja e tepërt e NATO-s për Ukrainën, e cila ka rritur furnizimet me armë dhe trajnimin ushtarak dhe përbën një kërcënim në rritje në krahun perëndimor të Rusisë për Rusinë. Situata është e ndërlikuar, por do të bëjmë një përmbledhje të asaj që ne dim. Si është situata në kufi? Shtetet e Bashkuara dhe NATO i kanë përshkruar lëvizjet dhe përqendrimet e trupave në dhe rreth Ukrainës si të pasakonta. Rreth 100.000 trupa rus kanë mbetur të grumbulluara në kufirin Ukrainës, pavarësisht paralajmërimeve nga presidenti amerikan Joe Biden dhe liderët europian për pasoja të rënda nëse Putin vazhdon me një pushtim. Dhe zbulimet e inteligjencës amerikane në dhjetor vlerësuan se Rusia mund të fillojë një ofensivë ushtarake në Ukrainë që në fillim të vitit 2022. Duke folur së bashku me homologun e tij Ukrainas në Kiev, më 19 janar, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken tha se Rusia kishte rritur kërcënimet e saj dhe kishte grumbulluar rreth 100.000 forca në kufirin e Ukrainës, të cilat mund të dyfishohen me një urdhër relativisht të shpejtë. Në fund të vitit 2021, fotografitë satelitore zbuluan pajisje ruse, duke përfshirë armët lëvizëse, tanke luftarak dhe automjete luftarak të këmsorisë. Në lëvizje, pranë një terreni trajnimi, afërsisht 300 km larg nga kufiri. Vlerësimi i fundit i inteligjencës së Ministrisë së Mbrojtjes së Ukrainës thotë se Rusia tani ka vendosur më shumë se 127.000 trupa pranë Ukrainës, duke përfshirë rreth 21.000 personel ajror dhe detar. Ka transferuar më shumë raketa operative taktike Iskander në kufi dhe ka rritur aktivitetin e saj të inteligjencës kundër vendit. Vlerësimi inteligjencës erdhi pas 3 raunde bisedimesh diplomatike midis Rusisë dhe Perëndimit, që synonin depërshkallëzimin e krizës, por që nuk arritën të jepnin zgjidhje. Zyrtarët amerikan kanë thënë se një pushtim rus i Ukrainës mund të ndodhë në çdo moment, në një ose dy muaj të ardhshëm. Shumë nga bazat ushtarake të Rusisë janë në perëndim të vendit të tyre. Drejtim nga i cili historia sugjeron se çdo kërcënim i mundshëm ka më shumë gjasa të vijë. Ministria e Mbrojtjes së Rusisë ka thënë se po kryen stërvitje të rregullta ushtarake dimërore në rajonin e saj jugor, pjesë të cilit kufizohet me Ukrainën. Ndërkohë, rajonet lindore të Ukrainës, Donetsk dhe Luhansk, në kufi me Rusinë, një zonë e njohur si Donbas, ka qenë në kontrollin e separatistëve të mbështetur nga Rusia që nga viti 2014. Forcat ruse janë gjithashtu të pranishme në zonë, të cilësuara nga Ukraina si territore të pushtuara përkohësisht, edhe pse Rusia e mohon. Vijat e para të konfliktit mezi kanë lëvizur në 5 vjet, por ka përplasje të shpeshta në shkallë të vogël dhe sulme me snajper. Rusia u zemrua kur forcat ukrainase vendosën një dron luftarak të prodhimit turk për herë të parë në tetor për të goditur një pozicion të mbajtur nga separatistët pro-rus. Rusia gjithashtu ka forca që numërojnë 10 ramira në bazën e saj masive detare në Krime, territor Ukrainas që ajo aneksoi në 2014-ën. Nga dishulli i Krimes, i cili shtrihet në jug të pjesës tjetër të Ukrainës, tani është i lidhur me një urë rrugore me shtetin rus. Tensionet midis Ukrainës dhe Rusisë, të dyja ish shtete sovjetike, u përshkallëzuan në fund të vitit 2013 për një marrëveshje historike dhe tregtare me Bashkimin Evropian. Pasi presidenti atëhershëm Ukrainas pro-rus, Viktor Yanukovych, i pezulloi bisedimet me BE-n, siç thuhet nën presionin e Moskës, dhe si pasoj, protestat në Kiev shpërthyen me dhunë. Më pas, në mars 2014, Rusia aneksoi Krimen, një gadishull autonom në Ukrainën jugore me besnikëri të fortë ruse, me pretekstin se po mbronte interesat e saj dhe të qytetarëve rusisht folës. Së pari, mira trupa rusisht folëse, të quajtura burrat e vegjël të gjelbër, dhe më vonë të pranuar nga Moska si ushtar rus, u derdhën në gadishullin e Krimes. Brenda pak ditësh, Rusia përfundoi aneksimin e saj me një referendum që u kritikua nga Ukraina dhe shumica e botës si i paligjshëm. Menjëherë më pas, separatistët pro-rus në rajonet Donetsk dhe Luhansk të Ukrainës shpallën pavarësinë e tyre nga Kievi, duke shkaktuar muaj të tërë luftimesh të ashpra. Pavarësisht se Kievi dhe Moska nënshkruan një marrëveshje paqeje në Minsk në 2015-ën, të ndërmjetësuar nga Franca dhe Gjermania, ka pasur shkelje të përsëritura të armëpushimit. Sipas shifrave të OKB-s, ka pasur më shumë se 3.000 vdekje civile të lidhura me konfliktin në Ukrainën lindore që nga marsi i vitit 2014.
Bashkimi Evropian dhe SBA kanë vendosur një sër masash në përgjigje të veprimeve të Rusisë në Krime dhe Ukrainën lindore, duke përfshirë sanksione ekonomike që synojnë individ, subjekte dhe sektor të veçantë ekonomisë ruse. Kremlini akuzon Ukrainën për nxitje të tensioneve në lindje të vendit dhe për shkelje të marrëveshjes së armpushimit të Minskut.